Një djalosh i tim dhe i varfër shiste me një çantë të vogël rrugëve. Atë ditë s'kishte fituar as për të bler bukë, ndaj vendosi të kërkoj bukë në ndonjë shtëpi. Trokiti në derë në një shtëpie, mirë po kur u hap dera dhe një vajzë e re e pyeti se ç'kërkonte, ai i turpëruar tha që donte ujë. Vajza vuri re se ishte i uritur, ndaj në vend të ujit i sodhi një gotë qumësht të mbërtuar. Djaloshi e piu me nga dalë dhe pasi e mbaroi e pyeti se sa kushtonte, por u habit nga përgjigja e vajzës. Nëna na ka mësuar që të mos marrim shpërblime për të mirën që bëjmë, se vetëm Zoti e shpërblen të mirën. Djaloshit i bëri shumë përshtypje kjo që ndëgjoi dhe që nga ky moment e ndryshoi motivacionin për jetën. Ju përvesh studimeve dhe me kalimin e viteve fitoi bursë në mjekësi duke u specializuar në kardiologji. Vitet kalonin dhe djali tashmë mjek sa vinte dhe rritej në profesion. Një ditë prej ditësh në spitalin privat ku shërbente, vjen urgjencë një grua, por paskënd, e cila kishte nevojë për ndërhyrje të menjëhershme, por s'kish kusht paguante. Me ta parë mjeku e njohu atë që kishte qenë për motivimin e tij. Ishte pikërisht vajza e dikurshme. Ai mori përsipër shpenzimet dhe futi në sallë duke operuar me sukses. Kur e mori veten dhe erdhi zarfi, gruaja kishte frikë të hapte për të parë shumën, por infermierja insistoi që të hapte. Kur e hapi, pa që në të shkruhej. Fatura e spitalit u pagua nga një gotë qumësh, dhën doktorit para shumë vitesh. Të falenderoj për këtë rregull jete që më dhurove dhe që më riktheve motivin për të jetuar. Zoti është ai që shpërblen më të mirën.